Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani ka publikuar një fotografi nga një takim me komandantin e KFOR-it Oskan Ullutash, duke shkruar për hapjen e urës së Ibrit. Osmani shkroi se hapja e urës si akt normalizimi e integrimi është në interes të gjithë qytetarëve pa dallim etnie, por shtoi se suksesi i qëndrueshëm është i mundshëm bashkë me aleat. Sot në Chicago do të nis konventa kombëtare demokratike, ku duhet të zyrtarizohet emërimi i Kamala Harris si kandidate demokrate prezidenciale për zgjedhjet e muajit nëntor në SBA. Në këtë takim do të marrë pjesë edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti me ftesë të Institutit Kombëtar Demokratik. Siç është raportuar, në konvent do të jenë të pranishëm edhe antari i Kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës Alush Gashi dhe sekretari për marrëdhënie me jashtë i Partisë Demokratike të Kosovës Bernard Nikaj. Përndër të 78 vjetorit të lindjes së ish presidentit të SBA-s Bill Clinton, në Prishtinë do të mbahen disa aktivitete. Shoqata Miqte Amerikës ka festuar 78 vjetorin e lindjes së ish presidentit amerikan Bill Clinton. Kryetari i kësaj shoqate Agim Recepi tha se në këtë mënyrë shprehin falënderimet për dhënien e urdhrit të NATO-s për çlirimin e Kosovës. Kryetari i Qendrës Burimore për Personat të Pagjetur Bajram Çerkini në një konferencë organizuar për të zhdukurit është shprehur i zhgënjur pasi sipas tij është bllokuar komplet procesi dhe se familjarët janë në ankth pasi politika e ka bllokuar komplet procesin. A i shtoj se duhet presion ndaj Beogradit dhe Prishtinës në mënyrë që të gjendën edhe 1.606 të pagjeturit e fundit. Ne familjarës duhet të ndalë, duhet politika të largohet prej kësoj, thëmë një problemi të familjarëve sa ma para, vetë jetë si pikë homone ashtu e vetë që shkanë propozu para 4 vjetë. Ka qenë, duhet qenë e largu me politika, vetë punohet me pjesë homone dërmjësus, kështë që kështë përkënta. Ndryshe, duhet bëhat edhe një presion të madhë në Beograd, edhe në Prishtinë që t'i lonë politikat edhe të kapën seriosisht këtë qashtë e cila është jashtë zakonisht e mëshme se pritën të gjithën edhe 1.606 persona endë të pagjetur. A thu, kështë duhet të punon ma shumë se komisionet qeveritore që jënë të propozume prej Beogradi edhe prej Prishtine punon këto edhe grupi punusë. Steve Russell, oficer amerikan i këmbësoris, ka nisur dëshmin e tij në speciale. Gjatë dëshmisë në Hagë, dëshmitari Russell u pyet për një operacion të KFOR-it, i cili kishte ndodhur me datën 9 gusht të vitit 1999 në Kosovë, në një bujtin që përdorej nga UÇK. Me sa më kujtohet, kur jemi futur në Bodrum, nanën e gjatë ishte një vend ku ishte si një pjesë ndarë, një karike dhe disa instrumente të mprehta. Kishte një olla gjaku në dysheme, pra e gjitha ishte në një pjesë të izoluar në një qoshe. Dëshmitari tha se kur filloi operacioni kanë pritur të mos gjenin asgjë për shkak se antarët e UÇK-s ju kishin thënë të kontrollonin, por që nuk do të gjenin asgjë. Kur filloi operacionin ne prisnim që të mos gjenim asgjë aty. Na than kontrolloni çfarë të doni se nuk do të gjeni asgjë dhe natyrisht ne në fakt gjetëm shumë aty, tha Russell, duke shtuar se ata nuk dhanë shpjegim për ato që u gjetën dhe se ushtarët amerikanë kishin përshtypjen se antarët e UÇK-s po përpiqeshin të fitonin kohë. Deputeti i vetëm shqiptar në Kuvendin e Serbisë Shaib Kamberi ka reaguar ashpër ndaj një mesazhi antishqiptar të vendosur në shtëpinë e shëndetit në Bujanoc. Mesazhi i cili përmbante frazat vdekje shqiptarëve, nuk ju duam, Kosova është Serbi, është vetëm një nga shumë rastet e gjuhës së urrejtjes dhe kërcënimeve që janë bërë pjesë e përditshmërisë në këtë qytet. Kamberi përmes një postimi në rrjetin social Facebook ka theksuar se këto mesazhe janë një tregues i rritjes së tensioneve dhe urrejtjes ndaj shqiptarëve në Bujanoc.
Në Ministrinë e Punëve të Brendshme është mbajtur takimi grupit për zbatimin e strategjisë dhe udhëfyesit rajonal për armë të vogla, të lehta dhe eksploziv. Takimi u kryesua nga zëvendës Ministri i Punëve të Brendshme, Blerim Gashani, përkatësisht koordinatori nacional. Ky takim pati tek se veçantë në fushatën vendisuese festo me zemër jo me armë që është duke u zbatuar aktualisht nga MPB. Dhe me këtë rast, zëvendës Ministri Gashani vuri në pas se kjo fushatë do të vijojë të jetë dinamike gjatë gjithë vitit, me qëllim që të arrihen synimet për rënjën e numrit të rasteve ku ka të shtëna festive. Gashani tha se fushata është duke i dhënë efektet e saj, pasi kemi një numër të shtuar të rasteve, kur qytetarët janë duke i raportuar këto të shtëna. Drejtori i klinikës infektive Arben Vishaj ka thënë se dy personat që kanë vdekur dy ditë më parë kanë qënë të moshës 80 dhe 67 vjeqare. A i tha se që të dy ishin të prekur nga virusi COVID, mirë po kishin edhe sëmundje të tjera. A i tha se momentalisht në infektiv ka mjaftuar shumë oksigenoterapi, barna dhe staf mbështetës. Klinikin infektive i kemi të spitalizuar zisejt 10 pacient, dy nga ta janë me oksigenoterapi. Dy ditë më parë në klinikin infektive, dy pacient kanë përfunduar me vdekje. Njërë në moshën 80 vjeqare, i cili ka qëndruar në klinikin infektive 2 orë, nga se ka pasur sëmundje tjera të rënda kronike. Dhe një pacient tjetër në moshën 67 vjeqare, i cili lëngonte nga sëmundje të rënda kronike, që ishte duke u trajtuar më përpara në klinikin infektive. Për momentin në klinikin infektive kemi mjaftueshëm oksigjenoterapi, kemi barna dhe staf mbështetës mjaftueshëm. Mendoj që nuk ka nevojë për të një panik, ne jemi duke përcjellur me vëmendje të shtuar situatën epidemiologjike dhe bazuar nga situata do të veprojmë konform situatës që na vjen. Viktima nga rrufeja që goditi 5 personat në Preval do të varroset sot. Kështu kanë lajmëruar familjarët e përmes rrjetit social Facebook. Sipas familjarëve, Endjera Halime Bytyçi, 64 vjeçare nga komuna e Ferizajt, do të varroset sot pasdite. Qendra Kombëtare për Menaxhim Kufitar ka përditësuar të dhënat mbi pritjet në kufi. Pritjet për të dalë nga pika kufitare në Merdar janë zgjatur. Ato tashmë po arrindin në 2 orë 50 minuta e moherët shkonin mbi 1 orë gjysmë. Në Jarin pritjet arrin deri në 1 orë, ndërsa te dheu i bardhë deri në 40 minuta. Ministria Punët e Jashtme dhe Diasporës kanë përthirje për pjesëmarrjen e diasporës në regjistrimin e popullsisë. Ambasadori i Kosovës në Mbretërinë e Bashkuar dhe Irlandën Veriore Ilir Kapiti nëpërmjet një video mesazhi i është adresuar diasporës, duke treguar se është një proces tejet i rëndësishëm për të gjithë, ka thënë ai, duke folur për dy shtetet në të cilat është ambasador. Dita e fundit e regjistrimit për diasporë është data 31 gusht. Ka përfunduar me sukses remonti rregullt vjetor i njësisë B1 të termocentralit Kosova B dhe e njëjta është kthyer në operim. Kështu ka për të ditur Korporata Energjetike e Kosovës përmes një njoftimi në rrjetin social Facebook. Keku ka shtuar se kjo rezultoi pas përfundimit të testimeve të rregullta për asartimit, thuhet mes të tjerash në njoftim. Kryediplomati amerikan thotë se ka ardhur momenti vendimtar për marrëveshje mes Izraeli dhe Hamasit për armë pushim në Gaza. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken të hënën e quajti shtytjen e fundit diplomatike nga Washingtoni për të arritur një marrëveshje armpushimi në Gaza, ndoshta mundësia më e mirë e mbase e fundit dhe u kërkoi të gjitha palëve që të arrin marrëveshjen në vijën e finishit. Bisedimet maraton drejt një armpushimi që kanë vazhduar prej muajsh janë caktuar të vazhdojnë këtë javë në Kairo pas një takimi dyditor në Doha javën e kaluar. Blinken do të intensifikoj presionin diplomatik amerikan që negociatorët të siguroj një përparim më vonë këtë javë, pasi Shtetet e Bashkuara paraqitën javën e kaluar propozime për të cilat vendet ndërmjetësuese besojnë se do të mbyllin boshllëqet midis palëve ndërluftuese.
Ky është një moment vendimtar, ndoshta më i miri, apo mundësia e fundit për të marrë pengjet në shtëpi, për të arritur një anë pushim dhe për t'i vënë të gjithë në një rrugë më të mirë drejt paqes dhe sigurisë qëndrueshme, ka deklaruar Blinken para takimit me zyrtarët izraelit. Më vonë, Hamasi ka thënë se e konsideron kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu përgjegjës për prishjen e përpjekjeve të ndërmjetësve, vonimin e një marrëveshje dhe ekspozimin e pengjeve izraelite në Gaza ndaj të njëjtit agresion me të cilin përballen palestinezët. Ka pasur një urgjencë të shtuar për të arritur një marrëveshje armpushimi mes frikës së përshkallëzimit në të gjithë rajonin e Lindjes së Mesme. Irani ka kërcënuar se do të hakmerret kundër Izraelit pas vrasjes së liderit të Hamasit Ismail Hanje në Teheran me 31 korrik. Diplomati i lartë amerikan përsëriti gjithashtu kujdesin e Shteteve të Bashkuara kundër përshkallëzimit të mëtejshëm. Një i vdekur dhe 6 të zhdukur është bilanci viktimave pas fundosjes së një jahti me flamur britanik në brigjet italiane. Një burr ka vdekur dhe 6 të tjerë rezultojnë të zhdukur kur një jaht me vela u mbyt në brigjet e Sicilis në orët e para të mëngjesit të së hënës njofton shërbimi italiani zjarfeksve dhe shpëtimit. Disa britanik janë në mesin e të zhdukurve pas fundosjes së jahtit që ka një mallësi prej 56 metrash, raportojnë mediat italiane. 22 personat në bord përfshinin 10 pjestare ekuipazhi dhe 12 pasagjer, disa prej të cilve ishin shtetas amerikan dhe kanadez. Shërbimet e urgjencës shpëtuan 15 persona, përfshirë një fëmijë 1-vjeçar. Si pas medjave italiane, jahti u mbyt kur u përball me një stuhi të fortë gjatë natës. Rënoja janë identifikuar në një thellësi prej 50 metrash sipas zyrtarëve italian, ku zhytset janë në kërkim të personave të zhdukur. Trupi i personit që është konfirmuar i vdekur është gjetur jashtë rënojave, ndërsa shtetësia e tij ende nuk është konfirmuar. 8 nga të shpëtuarit po marrin trajtim në spital, thot roja bregdetare italiane. Gjysma perëndimore e mesdhëut ka përjetuar stuhi të forta dhe të shpeshta që nga mesi i javës së kaluar. Nga nata e së dielës deri në mëngjesin e së hënës, një tufë stuhish intenzive kaloi nga bregu verior i Sicilisë, duke sjellë rritje të papritur të erës dhe shiu të dendur. Të nderuar shikues, ishte kjo të rrallë që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.